Atëherë Sokol, një informacion që mësuam sot këtë pasdite nga xhxha juaj, nga Luani, i cili na tregoi se në vitin 2007 një polic i zonës kishte kërkuar pasaportën e vllajt tuaj. Pasi pretendonte se vllai juaj jetonte në Tiranë ku kishte krijuar një familje të re. Duhet të besoj të zaja të në rrë, ta polici s'ka pasur punë të bende, jam shumë i sigur, mos u mërni, mos u bazoni më rrëgje. Po? Do të zaj qëfar të gjoj, ta, ajo është një gënjeshtër. A mundet një person i veshur me uniformën blu të vide të trokasi dhe të japi një informacion dhe të gënjej? Po. Ka një motiv, po, një arsye? Po, s'kishte punë të bende, u mërë më të sport. Atëherë edhe njërë, Sokol, ju e njëni shumë mirë vllajin tuaj, më mirë se ju nuk e një askush. Ju keni pasur një komunikim të rregullt me vllajin. Ju vetë si familjar, çfarë dyshoni që ai takim që u la dhe vllai juaj përfundoi në Tiranë dhe u zhdukë nga kryeqyteti, ishte një kurth që i ngritën vllajt? Bravo. Këtë dyshoni. Po keni emra që dyshoni? Emra konkret që dyshoni që mund të kenë gisht në zhdukjen e vllajt tuaj? Po. A keni mundur ndonjëherë të flisni me këta persona, Sokol? Apo jo, me njerëz të tjerë për të kuptuar se çfarë mund të ketë ndodhur atë mbrëmje të 31 janarit të vitit 2004 këtu në Tiranë me fatin e vllajt tuaj? Po, e kam parë një herë, kam marrë kafe diku. Po. Më ka parë mua aty, asë më ka folin tjetër, mua një jo. Dhe pyeta shoku, nuk kush është ky filani, më tha, unë nuk e njofa, vetë se më të regoj e i kush ishte. Po? Ta shi dyshimet janë në tre vende, unë zdi ku të dhe pushë këmë për parat. Këta persona kanë pasur misi të ngusht me vlajnë tuaj? Më për parat se të frusë të shumpur, po, më më prapa nuk e di, së mund të fem. Pra, vajza e cila i shkuan të vlajnë tuaj me mesaje, i jepte detaje të cilat përkoni me vllajt tuaj dhe të jepë përshtypje që dikush e kishte mësuar atë vajzë dhe keni, po, të drejtë të dyshoni dhe të mendoni kështu. Po, i thoshte fjalë sikur e njifte. Ju në atë kohë keni pasur kontakte me Neritani. Neritani ju hap, ju tregoi që ishte një vajzë që fliste, komunikonte me një vajzë? Nuk u hap, por. Në kohë që komunikonte me vajzën, ne mungoni, ishim në Greqi. Odeta. Po, ndërkohë do të ndërpres të lutem Sokol, sepse kam kolege në lidhje që besoj mund na jap informacion, nuk e di çfarë do më përcjellë Elda. Elda, po. Kam një informacion, po, fakt, një zotëri që është në linjë. Për Sokolin? Më fal, për Neritanin? Për Neritanin, po? Por ai ka parë një zotëri të ngjashëm me 40 vjeçarin të kësaj moshe, po që bën jetën e një ndacaku, nuk e dim se sa e vërtet është. Megjithatë, për detajet të tjera, unë do ta përcjell zotrin, zërin e tij në studio për t'treguar se çfarë ka për të thënë. Patjetër, do ta dëgjojmë. Ndoshta nuk ka lidhje me Neritan Lazaj që ne kërkojmë, çfarë nuk mund të ndodhi, mund të jetë edhe Neritan Lazaj. E përshëndes zotrin. Përshëndetje zotri. Përshëndetje. Të falenderoj që duke e ndjekur emisionin pa gjumë dhe do na japësh një informacion pikërisht për Neritan Lazaj. Më tregoni ku e keni parë dhe si e keni parë dhe pse dyshoni se është 40 vjeçari që ne kërkojmë? Unë jam në një pikë dorës. Ku? Çfarë vendi? Në Basore, është sot para një orë, një orë gjysmë, ishte një djalë i gjatë. Po. Ky person ka humbur në 2004-ën. Në Gjoba, po tani nuk e di unë se e qartë. Po, është një gjatë. Është gjeli gjatë, po? I hollë, edhe me mjekër, kishte një lekë dëverë. A kanë ngjashmëri me videon që po shfaqim këto momente, edhe pse kanë kaluar 17 vite? Në këtë video ai ka qenë diku 22 vjeç, ka qenë ende i ri, sot i bjeti e 40 vjeç, dhe pa dyshim që imazhi i ti mund të kenë ndryshuar. Unë thëmë 99% është që është kidjari që... Ishte një i smunë, betë me dure, me thoi, ishte një kanashe kafe. Qfar moshe ka personi që ju keni parë në zonën e Bathores? Mu thëm ke 20-at, 38, 20, sa mështë. Ndoshta do të përcjell disa të dhëna të tjera të Neritan Lazaj që ne kërkojmë, qofse ju keni parë këto detajet e ky person
që gjithnjë dyshoni se mund të jetë Neritan Lazaj, Neritani që ne kërkojmë te gishti i madh ka një tatuazh, një zemër me një shigjet, ka dhe një të çar në anën e syrit të djathtë. Unë me të thënë drejtën sa e pash këtë misionin. Po. Edhe ishin ato dizazalart, e shkova e pas, se ka qenë atë kemë beturinat. Po ju, të lutem, atëre, atëre të lutem, ju e keni shumë afër këtë person? I shkova e pas, kom shkova e kom pas kemë beturinat, ditre e herë, për tani i shkova po, ka një 10 minuta edhe nuk ishte atje. Se të shumë rëndësishme që ti bëje një foto këti personi, të na i dërgoje për të bërë verifikimin. E kom telefon, kështu pa komër unë. Por gjithsesi, çdo personi në rrugë që mund ta ndalojë dhe ti kërkojë ndihmë dhe ti tregoje për çfarë do ta realizoje atë foto, të gjithë do të thoshin po. Kështu që të lutem, brenda mundësive, nëse ke të mundur, mund të dalësh dhe një herë, të dalësh nga shtëpia, të shkosh tek ajo zonë ku mund të ndodhet ky person, ndoshta nga qytetar të ndryshëm. Unë jam tu, unë jam keni rëje, ke pik drush. E qartë. Sot paradite ishte, ka në një orë gjithë. Dhe kanë gjashmëri, gjithsesi është e habitshme, deri diku edhe për mua është e pabesueshme që mund të jetë Neritan Lazaj. Por ne do ta mbajmë numrin tuaj të telefonit. Ishte djali gjatë, i holl, po ishte i smur. E kuptoj, por ndoshta mund të jetë një person tjetër. Nuk e di, po bëjtë veprime të pa... Që nuk mund të ketë lidhje me Neritanin, pra ndaj u pyes a kanë gjashmëri të paktën. Unë nuk luj me djenat e njërëzë. A se vë në dyshim, a se vë në dyshim. Në Armenia 99% të duhet tjeta djali gjatë, i holë, i gjatë, jo i shnosë. Por, mos u bazu nga kjo video, të lute, mos u bazu nga video që përshikon në këto momente apo nga fotot, sepse janë shumë vite dhe fiziku i ti mund të kenë ndryshuar, ne nuk e dim. Pra ndaj dhe ne nuk jemi të sigurt dhe na duket e pa besushme. Shofë edhe vlajnë vetë në televizor. Po, kemi edhe vlajnë, po, kemi edhe... Ka një gjashmëri me vlajnë të paktën nga fotot e Neritanit, ka një gjashmëri Neritani me Sokolin, apo jo? Ka, flokin i pak të shkurta. Ne urojmë sigurisht që ai të jetë Neritan Lazaj, po përshikoj me mikën e të dy xhaxhallarëve, por edhe Sokolin që kam në lidhje që po na ndjek që jemi të gjithë të befasuar. Dhe na duket e pabesueshme që mund të jetë Neritani. 4 vjet jam rroje këtu, po nuk e kam parë me një fjalë. Ju për herë të parë keni parë në këtë zonë? Po, në këtë zonë herë parë. Dakord, ne do ruajmë numrin tuaj të telefonit, do flasim edhe pas kuintave, ndoshta mund të nisim gazetarët emisionit pa gjurmë pikrisht në Bathore, në atë zonë ku ju e keni parë për të bërë kërkime dhe për ta verifikuar deri në fund. Është Neritani apo kemi të bëjmë me një tjetër? Mua në Armenia 99% po, që duhet jetë Ajani. E urojmë sinqerisht që të jetë Neritani. Të falenderoj zotri për këtë informacion. Asnjë problem sa. Nuk e di, e dëgjuat edhe ju. Por gjithsesi e pabesueshme të duket që mund të jetë Neritani. Inshallah. Inshallah, e urojmë që të jetë. Dihet, çfarë rrugë ka marrë? Covid, shumë. Jo, nuk dihet, vërtet. Po, Sokol. Të drejtë ka zotëria, sepse nuk e njeh fëzë kush është ai. Nëse nuk i vë faj aty, ndoshta ngjan dikush. Po, Dita. Po, është kolega ime sërisht. Po, Elda. Kam dhe një informacion tjetër në fakt që na është vendosur në Greqi. Në Greqi. Ka shumë informacione në fakt kontradiktore, por unë dua ta përcjellë edhe këtë. Jo, është mirë, të gjitha informacione. Ku ta gjejmë që të kemi informacione, pasi kur e kemi trajtuar herë të tjera në Britani, kanë qenë të vakta informacionet dhe ndihemi mirë që bie zilja e telefonit dhe pas ka informacione. Mi përcjell të gjitha. O, Dita, pyet po, një zonjë në fakt. Po. Nëse ne dim tashmë që Neritani ka ndryshuar emrin e tij pasi u kthye nga Greqia nga festim në Neritan, po ka mbajtur ndonjë emër tjetër apo është njohur me ndonjë emër tjetër të paktën në Greqi? Ja, të pyesim vllajin. Andrea. Ka pasur Andrea. Andrea ma konfirmon Sokol, Andrea njihesh në Greqi? Po. Andrea, po Elda, Andrea ka patur emrin në Greqi. Sepse zonja pretendon që një person të ngjashëm me Neritanin, e ka takuar në 2016-2017, nuk e mban mend sakt vitin, po, në një nga burgjet e Greqisë dhe thot kam parë një djalë nga Fieri dhe besoj se 80% i ngjan këtij djalit, pra Neritanit që ne kërkojmë, por atje njihej si Alfred. Ndërkohë Ilda le të flasë sërish me zonjën, ndoshta
ti marim le kësaj zonje që këtë numër telefoni t'ja kalojmë Sokolit, Sokoli jeton në Greqi dhe këto verifikime mund t'i bëj në kohë reale për vllajën e ti, mund t'i kalojmë numërin Sokol, mund t'kalojmë numërin Sokol, që të lidhesh direkt me këtë zonjë. Po, pa tjetër.